Bërë në beqë. Duke par nga e ardhmja dhe duke pas parasysh edhe këtë letër që përmendet, a duhet të ndryshoj qasja BE-s në dialog? Mendoj që qasja BE-s është dashur të ndryshoj qysh me 18 mars, fatkeqësisht ata janë futur në lajthitje nga qëndrimet e Vučićit, i cili brenda dyerve të mbyllura u ka thënë mos u brengosni që ka themi ne publikisht, e bëjmë për konsum të brendshëm politik për të mashtruar qytetarët e Serbisë, por do t'i zbatojmë marrëveshjen. Nuk është dashur t'i besohet që në start, por tani me letrën e depozituar 3 ditë para zgjedhjeve në Serbi, mendoj që mesazhi është i qartë që Kosova ka pasur të drejtë në insistimin e saj për nënshkrim, dhe tash duhet të gjenden modalitetet që Serbia me nënshkrim të detyrohet të zbatojë marrëveshjen në tërësi. Kalojmë pak edhe tek drafti i asociacionit të komunave me shumicë serbe. Pati një propozim evropian për të cilin ju thatë se jeni të gatshëm ta pranoni, por mungojnë firmat. Tani kryeministri Kurti doli me ide tjetër që të shkruaj vet pala kosovarni. Pse nuk e keni bërë këtë veprim më herë që ta shkruaj vet Kosova dhe ta propozoj? Duke qenë se ka qenë edhe një kërkesë edhe amerikanëve kjo. Mendoj që pyetjet e tilla dhe kërkesat e tilla zakonisht shtruhen për atyre që nuk e njohin procesin. O mendoj që këtë ka qenë pozicionim Vučićit. Merë ju shkruni një draft. Për arsye se dhe Vučići ka thënë, harroni marrëveshjen bazike, merë një me asociacionin. Ne kemi thënë, neni 7 dhe neni 10 është pjesë e marrëveshjes bazike, e cila duhet të zbatohet pa para kushte, pa vënesa dhe në tërsi. Do të kishte qenë amatorizëm politik, që se ne të themi, nuk po bëjmë kërkesa ndaj Serbisë, po ja që ne vetë po i zbatojmë kërkesat e Vučićit, rendimisht ne po fillojmë punën me draft asociacionin, ende pa u dakorduar për planin e sekuencimit. Ne do ta kishim shkruar draftin në atë moment kur pika 7 do të ishte në rend në planin e zbatimit. Nuk e nxjerrim dot karrocën para kalit. Prandaj kjo ide pse nuk e keni shkruar ju, është e palogjikshme për arsye se ne kemi insistuar në zbatim të marrëveshjes, jo në zbatim të një pike. Ka pas deklarata dhe publike të zotit Lajçak, ku ai thotë se Bashkimi Evropian në asnjë rast nuk do të përgatisë draft, nuk do të ja vendos Kosovën. Do t'ja dorëzojë Kosovës një draft, është detyrë e institucioneve Kosovës ta bëjnë këtë. Dhe mendoj që gazetarët bëjnë mirë ta pyesin Lajçakun se kë ka mashtruar ai me këto deklarata të mëhershme. Mashtrimi tjetër apo gabimi që po bëhet është të thuhet se Kosova është treguar e gatshme ta pranojë draft statutin e përgatitur nga zyra zotit Lajçak. Për arsye se zoti Kurti ka thënë që na jemi të gatshëm të fillojmë punën rreth draftit në atë moment kur nënshkruhen marrëveshjet. Domethënë, ka qenë një lloj pranimi kushtëzuar, i cili në asnjë rast nuk kuptuar që Kosova e shet draftin si të mirë. Por Kosova ka potencuar qartë që ne kemi gjykatën kushtetuese, e cila pastaj i modifikon gabimet që apo të kalimet eventuale që janë në draft. Bashkimi Evropian ka kërkuar nga pala kosovare që për aq kohë sa negociatat janë në vazhdim sipër, drafti të mos dohet me publikun, por pastaj vetë Bashkimi Evropian e ka ndonë draftin me partner tjerë. Pra po them ka qenë një lloj jo serioziteti politik i zyrës së zotit Lajçak. Dhe pasi ka ndarë kët, ka ndalë kritika nga partitë opozitore se drafti është autonomi i verit, është më i keq se propozimet e vitit 2013 dhe 2015. A qëndrojnë këto, zotë Beslimi? Që ka autonomi me arbitrarë? Fillimisht të mendoj që në qoftë se Bashkimi Evropian insiston që drafti është në harmoni me kushtetutën, pastaj ja jep liderëve opozitorë të cilët aku e sulmojnë draftin si jo kushtetues, duhet vetë zyra zotit Lajçak ta mbrojë këtë. E dyta, këto parti opozitore të cilat e kritikojnë draftin si jo kushtetues dhe më të keq se vit drafti e tyre, se drafti vitit 2013 ka në shkrimin e zotit Thaçi, ndërka që ai vitit 2015 në shkrimin e zotit Mustafa, duhet t'ja shpjegojnë qytetarëve të Kosovës pse Serbia po e refuzon këtë draft dhe po e kërkon sipas marrëveshjes me zotin Mustafa. Sepse zoti Vučić, po ky draft nuk është asgjë, unë e dua asociacion ashtu siç ma ka premtuar zoti Mustafa. Do të është e palogjikshme që zoti Vučić të thotë unë nuk dua diçka që është më shumë se autonomia, e dua diçka që është shumë më pak se autonomia dhe në harmoni me kushtetutën e Kosovës, sepse paradoksalisht edhe LDK dhe PDK
për nxjerrin Zotin Vëqësimbrojtësin më të madh të kushtetutës së Kosovës.